Në vendimin e gjykatës. Vetë në vendimin e gjykatës thuash që nuk ka prova që këto shtetase të kenë bashkëpunuar me Tiral Dervishin. Dhe në këto kushte bedoi gjykata me të drejtë vendosi që ta vlerësoi si talishëm ndalimin dhe të caktoi mas sigurimi detyrim paraqitur në policinë gjyqësore. Nëse vdari prokurori kërkoi arrest me burg, pa mund të na thoni me çfarë argumenti? Si e bazoi kërkesën? Prokurori i apelit këtu nuk është e mbajti një qëndrim të gjatë, tha vendimi i gjykatës është i drejtë pa u ndalur në argumenta konkrete. Tani, fatikisht nuk kam që mbrojtëse atyre, por gjykata vendosi mos pranimin e ankimit për shkak se apeli nuk ishte firmosur ashtu siç e kërkon kodi procedurës penale nga vetë personat e arrestuar ose nga avokati me prokurë të posaçme nga vetë i pandehuri, jo nga familjarët. Faleminderit. Po, kjo ishte prononcimi i avokates, ndërkohë lidhem tani me kolegen Klodiana Lala, detyrim paraqitje rezoni përmes fleshit informativ për Sidorela Çelën edhe Rukie Hoxhaj. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Ola, sikur se ju e that, apeli i Tiranës vendosi të liroj nga qelia Sidorela Çelën dhe Rukie Hoxhajn, të cilat janë konsideruar nga ana e prokurorisë bashkëpunëtore të sanitares Tiral Dervishi, e cila në fakt u arrestua pas zbulimit të skandalit në spitalin COVID-2, e cila mashtronte pacientët dhe u merrte atyre shumë të konsiderueshme parash, ndërkohë që nuk ju jepte shërbimin e duhur. Duhet theksuar që prokuroria ditën e sotme ka kërkuar masën e sigurisë arrest me burg për ta, por nga ana tjetër gjykata e ka konsideruar të paligjshëm arrestin dhe ka deklaruar që ata duhet shkojnë, pra ka shpallur verdiktin për dërgimin e tyre në detyrim për paraqitje. Ndaj tyre rëndonin dyshimet për veprën penale të shpërdorimit të detyrës dhe ndërkohë akuzën e mashtrimit. Për dy të arrestuarët e tjera, konkretisht Mirabushi dhe Shiqërie Koçi, kjo e fundit, infermiere pranë spitalit COVID-2, është vendosur mos pranimi i ankimit, se sipas të dhënave që vijnë nga ana e gjykatës së apelit rezulton që nuk ka patur, pra apeli nuk ka qenë i firmosur nga vetë personat e arrestuar apo nga avokatët e tyre të pajisur me prokurë të posaçme, dhe për shkak të shkeljes proceduriale prokurori ka kërkuar në seancë gjyqësore mos pranimin e ankimit, dhe për këtë shkak nuk janë legjitimuar avokatët për të bërë në fakt edhe mbrojtjen përpara gjykatës së apelit. Duhet theksuar se seanca është zhvilluar me dyert të mbyllura për shkak të masave anti-Covid që ka ndërmarrë gjykata e apelit, megjithatë në rrugë zyrtare jemi informuar lidhur me këtë vendim, por duhet theksuar që lirimi i dy shtetasëve të arrestuar në një farë mënyre shfryn të gjithë bujën e operacionit dhe të hetimit të që në fakt ishte fryrë që pas arrestimit të tyre Tiral Dervishi. Duhet theksuar që Mirabushi dhe Sidorela Çela bashkë me shiqërie Koçin janë infermiere pranë spitalit COVID-2, ndërkohë Rukie Hoxha sanitare. Si pas prokurorisë të Tiranës, ata bashkëpunonin me Tiral Dervishin dhe mashtronin pacientët duke u marrë atyre shumë të konsiderueshme parash, në pamundësi që të qëndronin pranë familjarët e tyre, sepse shef qetë ndroqi është tashmë në spital COVID dhe është karantinë dhe është e pamundur për familjarët që të shkojnë dhe që të qëndrojnë me të afërmit e tyre, të cilët janë prekur nga SARS-CoV-2. Duhet theksuar se Tiral Dervishi ishte e para e cila u arrestua, ajo shtire si infermiere dhe kishte mashtruar vajzën e një paciente e të cilës i kishte marrë 8 milion lekë të vjetra, ndërkohë që nuk i kishte dhënë shërbim pacientes e cila më pas për fat të keq ndërroi jetë. Hetimi në fakt nuk qëndroi vetëm tek rasti i Tiral Dervishit, por përmes shqyrjes të telefonit të saj u zbuluan edhe personat të tjerë të cilët rezultojnë si pas prokurorisë të përfshirë. Megjithatë, ndryshe nga sa kërkoi prokuroria si në shkallën e parë, tashmë apeli e ka shfryrë këtë operacion duke liruar në masën e detyrimit për paraqitje dy prej grave të arrestuara, ndërkohë që për dy të tjera pritet të ketë një vendim, sigurisht nga shkalla e parë, sepse sipas avokatëve do të ketë një kërkesë për zëvendësim mase sigurie, sepse sipas tyre kanë ndryshuar kushtet e mbajtjes së tyre prapa hekurave. Duhet theksojmë se gjykata e shkallës së parë kishte caktuar masën e arrestit me burg me ta, me afat 45 ditor, duke i lënë detyra konkrete prokurorit Bledar Valikaj që të gjente prova dhe të individualizonte rolin e secilës së arrestuar në vepër penale. Pola? E qartë, faleminderit Klodi për gjitha aftësitë që përcolët në studio. Faleminderit juve.